4 vite nga kjo ngjarje, rën nuk ka një vendim final për vrasin agonistitet në dyqan. Megjithatë kishte një vendim nga gjykata shkallës së parë ku Shaban Goga ishte dënuar me 7 vjet e 6 muaj burgim për vrasin nga pakujdesia dhe armbajtje pa leje. Mirë po me këtë vendim nuk ishte pajtuar prokuroria themelore në Gjilan, ku pas ankesës në gjykata apelit, kjo e fundit e ktheu në rregjikim këtë çështje. Kolegji ka ardhur në përfundim se në këtë çështje penale, gjykata e shkallës së parë nuk ka vlerësuar ekzistimin e veprës penale, për të cilën e ka shpallur fajtor të akuzuarin, si dhe rezulton se në mas të duhur nuk janë vlerësuar të gjitha provat të cilat janë pjesë përbërëse e kësaj lënde penale, për të gjetur përfundimin e rikualifikimit të veprës penale nga vepra penale e vrasjes së rënd në veprën penale të vrasjes nga pakujdesia. Si pas vendimit të apelit, gjykata shkallës së parë nuk ka arritur as që të vërtetoj motivin e kryerës së veprës penale. Në pikën 1 të dispozitivit të aktgjykimit nuk ka paraqitur kurfar motivi të kryerjes së veprës penale, andaj si i tillë, dispozitivi ka mbetur i mangët. Ky aktvendim është mirëpritur nga përfaqësuesi i familjes agonistetajt. Për mendimin tim, ai aktgjykim është ditë se do të prishet, këtë e kam thënë edhe në gjykatë apelit në seancën të dëgjimore e cila është mbajtur me 23 mars 2023, kështu që nuk kam pas dilema që kjo çështje të kthehet përsëri në gjykim, për shkak se ka pasur shumë shkelje. Duke i marrë parasysh këto shkelje, nga pala dëmtuar janë optimistë tani mund të vendosë drejtësia. Familja e dëmtuar tetaj kërkon vetëm që të jetë në aktgjykim i drejtë, mos të ketë ndikim, mos të ketë ndërhyrje dhe të jetë aktgjykimi meritor ashtu siç janë në përputhje me dispozita ligjore dhe me provat të cilat gjenden në dosjet e lëndës. Sipas vlerësimit të kolegjit, aktgjykimi i shkallës së parë përfshihet edhe në shkeljet e ligjit penal, ndërsa ankesa për sanksionin penal nuk është shqyrtuar.